të hënën në ndrimin e natës në orën 22. Ermal Feizullahu flet për karrierën e tij dikur dhe tash. Kush më thon me termine, me orare, me muaj. Vjen çdo sa natyrshëm. Tash po e bëjmë një kong, po e bëjmë. Si u njoh me bashkëshorten? Çfarë raporti ka me babain? Ka kryen ja pa, a je i sigurt? Tash 100%. Pa u kry, s'ma ka prish kur. Ta u kry, tha, te unë e tha ashtë ondra jam. Me të mri gjallë, tha, me të martu ti. Në ndisni në ndrimin e natës,